Dyshimet për përhapjen e koronavirusit kanë detyruar mbylljen e zyrës së shërbimeve të integruara në Fier. Një afishim të nxjerrë në pjesën e jashtme të këtyre zyrave thuhet se shkak i mbylljes është verifikimi i një rasti potencial me COVID-19, por pa dhënë detaje të një date fikse se kur këto zyra do të rihapen. Burimet thonë se bashkëshorti një punonjëse është konfirmuar me COVID-19, ndaj shërbimet janë pezulluar deri në verifikimin e dyshimit se dhe ajo mund të jetë prekur. Punonjësit e tjerë do të qëndrojnë në karantinë dhe në rast se do të shfaqin simptoma, do t'i nështrojnë tamponit. Unë jam nisur për të marrë librezën e pensionit, edhe duhet të mbyllë ca dokumentat të dritave aty. Ishte të informuar se zyrat e Adisas janë mbyllura? Jo, nuk e dija. Në derën e institucionit është vënë një njoftim për pezullimin e punës, por jo të gjithë qytetarët e kishin mësuar para se të shkonin deri aty. Ishte të informuar që zyrat qëndrojnë të mbyllura? Jo, jo. Deri dihet punonin. Një pjesë atyre kishin ardhur nga zonat rurale dhe kërkonin shërbime që i cilësojnë të rëndësishme. Nuk marr dot kemping, jo nga postat e banka, nga bankat e postat. Dhe doja tani të bëja një vërtetim që ta heq, nuk do të shoj bankë, shoj aty të posta prapë. Pasi një oftim të kam, unë jam ndarzesër. Më herët dhe Kadastra ka pezulluar disa shërbime pasi në këtë institucion janë konfirmuar të paktën 10 punonjës me koronavirus.